Këtë të mërkurë përfundoi testimi një 1800 maturantëve të cilët konkurruan për 400 kuota të mjekësisë së përgjithshme. Vendin e etheve të pikëve nga përgjigjet do ta zënë ditët e pritjes se cili do të jetë fitues. Sipas formulës, 70% e pikëve do të jetë nga mesatarja në gjimnaz e 30% nga testimi drejtëpërdrejtë. Nga rezultati i marrë këtë të mërkurë, maturantët shpresojnë se do të jenë në listë fituesi. Po besoj se po. Në ditë të provimit duket se u ka mjaftuar maturantëve të reflektojnë edhe për punësimin me detyrim. Po, duke qenë se është detyrueshme, do ta afirmos. Së gjithë të tjerët, po. Po, besoj se do ta afirmos, pasi jam gati të kontriboj për vendin tem, edhe pse nuk jam i 100% i binun në drejtsinë e kësaj kontrate, pra se sa drejtë ashtë ose se sa me ven ashtë, prapë se prapë jam i gatshëm ta bëj këtë sakrificë për vendin edhe për atë dhomë. Nuk kemi në dorë që ta ndryshojmë, kështu që do e pranojmë. Edhe pse 1800 konkurrent kaluan të gjitha fazat e testit, ende nga Ministria e Arsimit, nuk është bërë e ditur se sa do të jetë fatura që duhet të paguajnë studentët në rast se nuk dëshirojnë të firmosin kontratën.